Nëse ke një biznes dhe nuk di ta marketosh mirë, për shumë persona kjo duket paksa e kot. Pak të ne jemi mësuar ta dëgjojmë këtë nga shumë njerëz që merren me marketingun, që është pikërisht kjo fushë që duket sikur e ngre të gjithë biznesin. Edhe për këtë dua të flas ditën e sotme, sepse jemi mësuar që të kemi marketingun tradicional siç jemi mësuar, por në të njëjtën kohë edhe marketingun digital që me sa duket, kohëve të fundit ka zënë një nga pjesët më të rëndësishme, kështu që për këtë arsye un kam ftuar menaxherin e marketingut Ylber Shehu. Mirëmëngjes dhe mirëseher. Dhe mirë se ju gjej, edhe ditë të mbarë për ju dhe për gjithë ato që po na shikojnë sot nga shtëpiat e tyre ose në makinë ose kudo që janë. Faleminderit shumë kënaqësi edhe për ne që të kemi sot këtu. Është një fushë shumë e gjerë, por dua ta di edhe për ju vetë që merrni me marketing, si po e shihni këtë botë të marketingut sot në tërësi, përpos faktit që e kemi të ndarë edhe marketingun tradicional po edhe atë digital. Shikoj Adelin, unë dua të bëj një parantezë fillimisht. Çdo njeri e shikon botën ose mënyrën e funksionimit në profesionin e vet kur arrin një moshë të caktuar. Dhe ne marketierët e shikojmë në mënyrën tonë. Pra shpesh herë çdo situatë të ditës ose çdo njeri e lidhim me profesionin, që do të thotë, në mëngjes kur bëhemi gati, duam të dukemi bukur dhe normalisht kjo lidhet edhe me fusha të tjera, por ne shikojmë gjithmonë me atë syrin që pra ti duhet t'i japësh vetes, duhet ta shesësh në thonjza, kjo nuk është në kontekstin negativ të gjës, por duhet ta shesësh veten sa më bukur. Për shembull, po marr një shembull tjetër, në qoftë se ti arrin moshën 28-29 vjeç, ke krijuar një standard tëndin profesional, i din pikat e tua të forta dhe ti shkon direkt të kërkosh një vend pune. Dhe ti aty negocion me punëdhënësin dhe jep pikat e tua më të forta që ti ke, marketon vete në mënyrën e duhur, atëherë ti do kuptosh që ti je personi që do ta vendosësh vlerën që do paguash dhe asnjëherë punëdhënësi jo. Pra në një farë forme ekzistojmë në çdo lloj forme dhe në çdo lloj mënyre në fasha marketingu. Pra në këtë rast marketingu nuk është se kemi vetëm për bizneset, por duhet ta di mjaft mirë sepse do na duhet edhe për jetën e përditshme. Patjetër, në moment për të negociuar edhe për pagës. Patjetër, patjetër, në çdo lloj momenti jemi të rrethuar, pra nëse ne dimë ta shesim veten shumë mirë, në thonjza prap në kontekstin pozitiv të gjës. Dim të njohim veten, pikat tona të forta, çfarë jemi profesionalisht të fort, kemi treguar ato pikat më të mira tonat, atëherë patjetër që dim të japim edhe më të mirën edhe kudo që shkojmë. Sot Adelin vetëm të mendosh pak që jemi të rrethuar nga çdo an, kudo që shkelim, nga çdo që kalojmë, në ato digjitale, në ato tradicionale, në rrugë, edhe në shtëpi, jemi gjithkohës vetëm me logo, jemi gjithkohës vetëm marketing, gjithandej. Pra, unë mendoj që një botë pa marketing do ishte pak e mërzitshme. Dhe në fakt e tillë ka rezultuar sepse po tregohet për shkak të prezencës që ne kemi gjithkohë. Si e shikoni edhe ju vetë si profesionistë të fushës marketingun digital dhe atë tradicional, me gjithë debatet që mund të ketë kohëve të fundit se cili është më i mirë, cili është më i kushtueshëm, me të gjitha debatet që lidhin? Sot marketingu digital ka ecur me hapa galopant qoftë në rrjetet sociale për shkak edhe të teknologjisë e cila me vite është vetëm duke u ngritur dhe po ashtu do vazhdojë po në të njëjtën formë dhe në të njëjtën fazë. Pa tjetër që është një ndikus shumë pozitiv, është hapësirë gjërë që ti si biznes mund të promovosh biznesin tëndë, po flasim në mënyrat të ndryshme. Pra, kur flasim për korporata, ose kur flasim për grupe biznesesh, atëherë normalisht që duhet të ndërkëturen të dyja bashkë, pra dhe ajo tradicionalia dhe ajo e medjave sociale. Por është një hapësirë cila i jepet gjdo kujt, gjdo loj biznesi, gjdo loj individi, qoftë edhe ai vetë që ka një biznes të vogël, kërkon që ta marketoj, kështu që jemi të rrethuar nga kjo gjë, një telefon larg dhe kemi gjithkohën mundësi për të promovuar biznesin tonë, ose për të promovuar dhe për të parë çdo gjë që kemi rreth e rrotull ose që na shërben. Kemi kaq shumë informacione që na shfaqin në tërkohë. Po, nëse flasim kështu sa i përket edhe shifrave, kushton më shumë nëse ne kemi për një biznes të caktuar apo qoftë një subjekt, nëse kemi marketing tradicional apo nëse kemi marketing digital? Kjo varet gjithmonë nga ajo që thash. Pra, nëse ne jemi një individ, kemi një biznes të vogël, kemi një produkt cilësor, patjetër që buxheti për ta bërë këtë gjë nuk është një buxhet shumë i madh. Dhe ne zgjedhim ato alternativat më të thjeshta, të cilat janë në rrjetet tona sociale. Faqja krimi një faqje, por në Shqipëri, pak në vendin ton, shpesh herë humbet pak ajo gjëja, sepse të gjithë priremi që të bëjmë një marketing, por harrojmë të kemi një strategji X për atë produkt, ose për atë kompaninë ton të vogë që ndoshta kemi kryuar, po flasë në termat të thjesht, për shkak sepse dua që gjithë të jemi kuptueshëm për ato që po na shikojnë sot, edhe përgjithsisht të gjithë janë nga një biznes të vogël, diku aty këtu, edhe përpiqemi që të japim pak rrjeteve sociale më shumë me një sponsorizim në Instagram, të japim, por asnjëherë nuk
nuk krijojmë një strategji X se ku duam të shkojmë. Pra, ne kemi një produkt, e marketojmë këtë produktin, por nuk kemi një vizion X deri ku do të arrijmë dhe ku do shkojmë. Ndërsa ndryshe flitet për korporatat ose ndryshe flitet për grupet e mëdha, të cilat shpesh herë zgjedhin që të investojnë shumë para në marketing dhe bëjnë shumë gjë të mirë në këtë pikë, nuk luftojnë ndoshta më për të shitur produktin e tyre, por luftojnë për të krijuar një prestigj, pra për të krijuar një emër. Dhe ndoshta edhe në Shqipëri ka pasur raste të kompanive të ndryshme, të cilat kanë pasur një produkt shumë të mirë, kanë marketuar me vite të tëra, kanë pasur sukses në atë produkt, dhe këto kompani shpesh herë kanë stopuar së marketuari, sepse e kanë parë suksesin e këtij produktit. Por në fakt ky është gabimi që duhet bësh, që një kompani bën, më fal, duhet të luftosh sërish të jesh aty prezent si kompani, pra ti të kesh atë nivelin tënd si kompani dhe të krijosh atë emrin tënd dhe prestigjin tënd që të tregosh të gjithë që un jam këtu prap. Dhe në momentin që ti fut një produkt tjetër të ri, atëherë ti nuk ke nevojë më të shpenzosh një buxhet shumë të madh marketingu për të konsistencë edhe në këtë rast, po thua. Pra nëse flasim për gabimin që kompanitë bëjnë, ky është gabimi që në momentin që ata marrin të gjithë hovin sa i përket marketingut, e të stopojnë edhe ky është një gabimet që nuk duhet të bërë. Ky është një gabim që nuk duhet të bërë, absolutisht. Për shembull ka raste kur ti ke një produkt shumë të mirë, pra po flasim gjithmonë për shërbime të cilat japim, qoftë marrim edhe nga trajtimet e fytyrës ose Çfarë do lloj qoftë ajo? Ti e ke produkti shumë të mirë dhe patjetër dhe një marketing shumë i mirë të jep një hof shumë të madh dhe të jep normalisht feedbackun tënd të mbrapsht. Por edhe kur nuk ke një produkt të mirë, patjetër që duhet të jetë një çmim shumë i mirë. Edhe pastaj patjetër ndërthur me një marketing të mirë dhe atëherë patjetër që edhe ajo gjëja do ketë një sukses, sepse normalisht Adelina nuk kemi të gjithë në fazën që mund të blejmë produkte shumë të shtrenjta ose pra duhet të ketë për këdo. Patjetër, për këdo. Nëse flasim sepse dua ta shikoj në anën pozitive dhe marketingun digital dhe tradicional, cilat mund të jenë ato cilësitë më të mira që ne mund t'i përmendim sa i përket marketingut tradicional dhe cilat për marketingun digital? Në botën ku jetojmë, ajo që unë të paktën si marketer kam parë, është që marketingu digital ka një vrull shumë të madh. Pra ka një informacion nga kushdo, nga çfarëdo, dhe është më pak i besueshëm. Ndërsa marketingu tradicional, pra po flasim për televizionet, për një reklamë në televizion, për revistat, për nuk e di, një event, ti je më i besueshëm. Tani edhe konsumatorët kanë ardhur të jenë më të zgjuar. Pra nuk të beson kollaj më njëri, për shkak sepse ja është shumë i bombarduar me çdo lloj informacioni, me çdo lloj gjëje, dhe normalisht që tradicionala nuk do vdes kurrë. Pavarësisht se mund të zbehet. Pavarësisht të parajgjykimeve që në këtë periudhë duket se janë, sepse thonë ky marketing, gjithë ky zhvillim marketingu digital mund ta mposht në një moment marketingun tradicional, reklamat ku i shikoj. Nuk do vdes kurrë, Adelina, sepse ajo është akoma sepse duhet të kuptojmë edhe një gjë. Një kompani ose që merr një iniciativë për të bërë një reklamë në televizion, ka dhe kosto shumë të larta. Po flasim që ai e di shumë mirë se çfarë po bën. Edhe ne vetë si konsumator, kur shikojmë një reklamë në televizor, pas asaj reklame fshihet një punë shumë e madhe, fshihet një buxhet shumë i madh i cili është shpenzuar, për çfarë? Për të qenë edhe sa më i besueshëm. Sepse dikush patjetër, në momentin që shfaqet, kurse në rrjetet sociale ti ke çdo gjë aty non stop. Mund të konsumosh çdo gjë. Edhe normalisht besueshmëria është më e ulët në rrjetet digjitale. Për shkak të eksperiencës, unë kam përshtypjen se ke edhe gjykimin tënd për reklamat të caktuara. Patjetër. Nëse mund të përmendësh një reklamë më të keqe, për shembull, thjesht për shembull, si çfarë është shfaqur dhe si është paraqitur që ty nuk të ka pëlqyer pa përmendur këtë. Unë dua të prek një produkt i cili kohë më përpar, nuk e di, besoj se do ta kuptosh direkt në momentin që do ta them, ishte prezant edhe në emisione televizive, pra një produkt dopsimi. Dhe ajo ishte gjithkohën prezent, bërë një bum shumë të madh, na dilte kudo, në rrjetet tona sociale, na dilte në televizion, në programe të caktuara, jo me një spot televiziv, sepse normalisht një spot televiziv shumë i kushtueshëm, dhe për një produkt aq të vogël nuk ja vlen në fund të ditës, por u hodh një hov shumë i madh. U marketua aq shumë, njerëzit blen aq shumë dhe njerëzit u zhgënjyen aq shumë. Sepse në fund fare doli që edhe ishte një afer, domethënë ajo nuk ekzistonte fare në Shqipëri dhe ishte thjesht një kopje e shëmtuar. Pra në këtë rast, pavarësisht se suksesin që mund të kenë dashur për të arritur për të pasur sa më shumë shitje, e kanë arritur, por ka rezultuar në një zhgënjim që nuk e ka vlejtur bara qiranës në këtë. Ndërsa reklama më e mirë është ajo që mbahet mend, Adelin.
është ajo që cila ka një mesazh, që ti përcon një mesazh. Për shembull ndahet në sezone të ndryshme. Nëse duhet ta them për dimrin për shembull, përgjithsisht reklamat, spotet, cilat janë paksa emocionale, që prekin familjen, që prekin një çiftëri, që prekin një fëmijë, vinë më ngrohtë. Pra ti e përcon mesazhin më mirë tek ato njerëz që po e shikojnë. Ndërsa në ver, për shembull, duhet të jetë diçka më argëtuese, një reklam shumë më sportive, një reklam që është me këngë, me muzikë brenda. E freskët, në të gjitha kuptimet. Bravo, e freskët në të gjitha kuptimet. Si arrim ta masim suksesin mes një reklamimi digital dhe atij tradicional, që ne të kuptojmë që e gjithë kjo fushat marketingut ka rezultuar e suksesshme për këto arsye? Fillimisht, është ajo që doja të thoja pak më parë, kompanit ka një strategji. Po flasim këtu për kompani të mirë fillta, ka një strategji marketingu. Pastaj në këtë strategji ndërtojnë fushatat e tyre. E rëndësishme është që një marketier i mirë të kuptojë ndoshta gabimet në fillimet e fushatave. Që do të thotë, sa fillon fushata e shikon që ti nuk ke ndoshta një feedback ashtu siç ti e ke pritshmërinë tënde, atëherë direkt përpiqesh që të ndryshosh kahje. Në rrjetet sociale mund ta masësh shumë mirë sot. E matë me share, e matë me shikueshmërinë, e matë edhe me shitjet, sepse marketingu është drejt për drejt i lidhur me shitjet. Ndërsa marketingu tradicional ti e shikon atë feedbackun direkt. Për shembull, në qoftë se kemi një fushat marketingu për uljet, po e marë këtë në një kompani. Atëherë edhe ti bën një spot për uljet, e hedhë në televizion, ti duhet pa tjetër të marrësh feedbackun mbrapsh, e shikon direkt, në moment, feedbackun. Nuk ka një, në televizion nuk ka një e prerë me thikë, sepse dhe marketingu nuk mund të presësh me magji, bëhet gjëja, do kohën e vetë, edhe për ta parë, edhe për ta parë, pa tjetë. Unë kam vënë re që sa i përket marketingu digital, kove të fundit janë shfaqur shumë influencera, dhe është bërë një trend që shumë biznese kanë filluar të zgjedhin. Si ndodh kjo, si rezulton, na është vërtet aq i suksesshme, pra aq kosa që gjithë kompanitë po e përdorin? Unë në fakt dua, kjo gjëja, duke qenë që ne merrem me këtë fushë dhe kemi kontakte tona pa fund me gjithë influencerat, kemi bërë këto dille tona. Tani sot po shkon në një drejtim, në një kaq që nuk po dim ku po shkon në fakt, them të vërtetën, sepse edhe vet influencerat ndoshta, personazhe publike, jo publike, ato që ndikojnë sa do pak tek konsumatorët, i them unë, tek njerëzit e thjesht, nuk po din më të përzjedhin. Ju është bërë paraja gjithçka. Pra, unë personalisht, në qoftë se do isha një personazh, një influencer X, mua nuk do më interesonte paraja fillimisht. Se sa do më interesonte që ta njoh njëherë produktin, ta testoj njëherë këtë produkt, një muaj, dy muaj, dhe pastaj të dal edhe të them se shiko, ky produkt është vërtet shumë i mirë, do të paguhem për këtë gjë. Nuk ka më diferencime. Do të thënë çdo gjë vetëm për para. Dhe të them realisht kjo është pak për të ardhur keq. Pastaj, më fal, ka biznese të ndryshme të cilat nuk dinë më të ndajnë dhe influencerin që i duhet. Pra, mjafton që është një, çfarë i përshtatet, sepse kjo është shumë e thjeshtë. Në qoftë se ti je një biznes për shtëpinë, ti nuk mund të marrësh një modele, sepse duhet i shkosh, duhet nuk i rri gjës. Por sot po shikojmë vetëm që jemi gjithë kohës të ekspozuar ndaj personazheve in që nuk kanë lidhje fare me këtë që përfaqësojnë edhe dalin aty për të bërë një marketing. Me që ishim tek paraja, një pyetje të fundit kam për pagesat e influencerëve, rreth çfarë shifrash janë? Për shembull, nëse themi nga këtu deri në këtë shifër janë pagesat për influencer të ndryshëm, për story, për postime. Në qoftë se flasim për një bashkëpunim X, unë do ta them si vlerë, duke qenë që jemi në këtë fushën, vazhdon mbi 2000 euro. Pra nga 2000 euro fillojnë pagesat për një projekt për influencer. Për influencer, për ta pasur në rrjetet sociale. Aja vlen? Jo për influencerat në këtë rast, por për bizneset. Jo. Gjithë me këtë sinqeritet jo. Të faktin e sotme, unë të falenderoj shumë për të gjitha informacionet dhe në të njëjtën kohë edhe këshillat që dhe për bizneset, por jo vetëm. Falenderoj edhe unë juve dhe ditë të mbar gjithve, edhe ato që po na shikojnë, po edhe ju gjithashtu. Faleminderit shumë.